befasia që i bëri bashkëshorti Gëzimes për ditëlindjen. Gëzime Hamza e reja e këngëtares Remzie Osmani festoi ditëlindjen. Ajo mori befasi të ëmbla nga bashkëshorti e dy fëmijët e tyre. Duke organizuar një festë të vogël me tortën e ditëlindjes ku tregon numrin e viteve që mbushi. Gëzimja mori urime të shumta nga miqtë, familjarë dhe ndjekësit në rrjetet sociale. Për t'u informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.